unë ka 2 vite këmë ra këtu, jem me qira këtu të Astiri, jem banor këtu. Unë hasi për ditë në rezistent, njerë balt, mërë pa verës luhur, unë mi njerën e buqis kom punu e këtë luhur nuk e kom hangër, për 5 vjetë rrisht. Ja ku është Kufiri, këte e është Tirana që qeverisim dhe administrojmë ne, këtu fillon Kandahari i Saliut, këtu është që... ku njerëzit marrin shtëpi dhe pastaj janë mes të asgjëkundit me këto far rrugësh. Ne rezistencën ne na vjen shumë keq. Është absolutisht e domosdoshme që një rrugë ndahet nga kjo e doktorit. Tamam. Na vjen shumë keq. Everything is gone. There's nothing there to fear. This world cannot breathe. Si dukesh? Çfarë bëhet? Çfarë të bëjmë? Ë? Çfarë të bëjmë? Çfarë ti bëni? Puna jon, puna jon. Tani, në 8 maj t'i jepim fund kësaj historie. Patjetër, me juve. Se votoni për Bashkinë e Tiranës. Me juve. Ju mbajnë këtu pengje të komunës Kasharit. Komuna vetëm ndërton submsubsimalet pallate. Ju e pat vetë se çfarë aventurë shtecësh në këtë rrugë. Ngjitur me Tiranën që ne qeverisim, ku ngrihen ngjeshur njëri pas tjetrit pallate me taksat e ndërtimit të cilve mund të ishte transformuar gjithë infrastruktura dhe një zot e di se ku shkojnë ato para, ndërkohë që ky është modeli i zhvillimit që i ofrojnë qytetarëve ata që sot në koalicionin e turpit u thonë ju jeni të parët dhe paturpsisht u kërkojnë votën. Ja ku jemi këtu, votojnë për Bashkinë e Tiranës, janë lënë matan kufirit administrativ të Tiranës dhe administron komuna e Kasharit. Do me thënë, janë nën thundrën e modelit të Saliut. Ky është një model që nuk ka lidhje me asnjë lloj kriteri, sensi, parimi e vlere të zhvillimit që ndryshëm të një vëndi të civilizuar në mes të Europës. Ky model duhet kundërvotuar me forcë dhe i duhet hapur rrugë me forcën sigurisht e pasionit politik, një modeli zhvillimi që qytetarët e kanë në Tiranë e në të gjitha qytetet që ne qeverisim.